dëshmonët i përmende në pjesën përfundimtare, ndërkohë që do mbyllim këtë emision duke i lexuar emrat e tyre. Emrat e tyre do t'i lexoj zoti Qeriçi. Për t'i respektuar dhe për t'a dhënë vlerësimin, ju mund të ngriteni edhe në këmbë, realisht për t'i respektuar, ata të lutëm zoti Qeriçi, mund të ngriteni edhe ju, edhe t'i lexoni. Po, kushtim, pra, si që përmendëm, tash në bazë një liste që ma dërguan është në bazë të alfabetit, është Afrem Musliun nga Shtimja, Arben Hyseni Shtime, Fadil Rashiti Shtime, Hafer Bajrami Shtime, Kadria Dema Shtime, Naser Kelmendi Shtime, Ramadan Elshane Shtime, Selim Selime Shtime, Gjeladin Gjeladini Caralev Shtime, Agrën Mehmeti Shtrubulluv Drenas, Fatën Gjiloni Drenas, Bajnës Drenas, Ganel Shoni Krajkuv Drenas, Luljeta Jahir Shola Krajkuv Drenas, Mentor Ramadani Briqi Komoran Drenas, Muhammed Aziz Dervishi nga Gradica Drenosit, Suleiman Zecir Elshonin nga Globori Drenosit, Gjevat Shaban Thoqi nga Lapushniku i Drenosit, Bashkim Azem Krasnicin nga Zlakuqoni Lipjonit, Enver Zymer Ollurin nga Krojmiri Lipjonit, Isa Gjemshir Ollurin nga Krojmiri Lipjonit, Qamil Hysen Ollurin nga Krojmiri Lipjonit, Beqir Sev Goshin nga Mleqoni Malisheves, Hazir Nezir Kryeziun nga Mleqoni Malisheves, Kadri Jahir Goshin nga Balinza Malisheves, Malic Homs Karaqica nga Balinca Malisheves, Ali Halil Krasnicin nga Qabici Klines, Gane Hasan Zogaj nga Rigjeva Klin, Moj Halil Krasnicin nga Qabici Klines, Agem Halil Mzijun nga Marina Skenderajt, Ilir Hazir Aslonin nga Makërmoli Skenderajt, Rifat Fazlim Mzijun nga Marina Skenderajt, Astrid Gafur Bytyqin nga Ferizaj, Hysni Shejp Kajtozin nga fshoti tërn i Ferizojit, Bekim Qamil Bytyqin nga Dejna Rahovec, Isa Muharre Marina nga Vrajoka e Rahovecit, Mevlan Tefik Hoxhaj nga Zhuri Prizren, Qen Avdyl Qenaj nga Ramoja Prizren, Avne Bislim Kutlufsin nga Sfaraqohu Jepërmi Vushtris, Besim Suleiman Qorin nga Greqifësi Suarekes, Hysen Kadri Bujupaj nga Istogu, Veli Beqir Balazhin nga Posteniku i Honit e Lezit. Pra këta janë 21 emrat e bashkëluftarëve tonë të cilët kanë ra pikrisht me 14 vjetor të vitit 1998. A ndihë shumë që unë gritët edhe në këmbë për të nderuar veprën e tyre, po ju falenderoj shumë edhe që sot nga u bashkangjitet këtu neve në televizionin e gazetarëve, në kanalin 10 për t'i shpalosur këto 4 rrëfime shumë të veçanta për një nga betejat më të përfolura dhe një nga hungjet më të mëdhaja që ushtria shtimtare e Kosovës e kishte patur në atë periudhë, por që me një farforme nuk demoralizoi ushtrinë përgjithësi dhe juve si të mbijetuar, e vazhduat për pjekën, e vazhduat betejen për liri. Ju falenderit shumë që sonte erdhët dhe shpalosët këto rrëfime pra në përmjet politikës të kanalit. Faleminderit.